Ne për zhvillimet e fundit para raundit të dytë të zgjedhjeve në Maqedoni, do të flasim tani me nën kryetarin e Aleancës për Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, Elmi Aziri. Zoti Aziri, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Është e zyrtarizuar se do të mbështesni kandidatët e Besës në këtë raund të dytë, përkundrejt mbështetjes për kandidatët tuaj? Natyrisht se pas përfundimit të raundit të parë të zgjedhjeve, qytetarët përmes verdiktit të tyre treguan pozicionin e subjekteve politike në komunat të caktuara. Meqenëse pas përfundimit të raundit të parë, duke u nisur nga rezoni politik dhe nga parimet politike, asnjëherë nga pozicionet partijake, ne parimisht të theksuam se jemi të interesuar që gjithkund ku është Bashkimi Demokratik për Integrim në gardë, në balotazh, në rundën e dytë, të japim kontributin tonë që këtë qeverisja të përfundoj. Në frymën e kësaj, ne dhe tham që do të bëjmë çmos që Bashkimi Demokratik për Integrim në kuptimin politik të mirët fëqia ekzekutive e pushtetit. Po mos të harrojmë se Bashkimi Demokratik për Integrim është pjesë edhe qeverisjes qendrore dhe ne konsiderojmë se fëqia reale buron nga qeverisja qendrore. Në frymën e kësaj, ne kemi ftu të gjithë ata që kanë mundësi që të japim kontributin e tyre që të ndikojnë që Bashkimi Demokratik për Integrim të humbë pushtetin, sepse me ata i humben edhe instrumentet e shantazhit që bëhet ndaj votuesve, ndaj qytetarve, jemi të gatshëm për bashkëpunimet e kësaj natyre. Konform kësaj është edhe pozicioni ynë për mbështetje në raundin e dytë. Po, keni diskutuar për këtë çështje me partnerin tuaj në koalicion, me Alternativën, sepse ata duket se nuk janë ende të vendosur, nuk ka një vendim për këtë çështje. Sigurisht se besoj se sonte ose nesër do të kemi vendimet të subjekteve që janë në koalicion, konkretisht Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, po mendoj se gjitha subjektet janë në kuadër të parimeve të cilët ne i përmendëm. Besoj se e rëndësishme është që në këto zgjedhje, pas balotazhit, pas raundit të dytë, opozita shqiptare të dalë me një epërsi të theksuar reale në menaxhimin e komunave. Po, por ka shumë zëra që Alternativa mund të jetë pjesë e qeverisë pas këtyre zgjedhjeve. Shqyqoni, këto zëra nuk janë prej sotë, këto zëra janë që nga formimi qeverisë së fundi, dhe më thonë para një viti, para zgjedhjeve, përfundimit të zgjedhjeve parlamentare, janë një tentativë e kotë për të kriju përçarje në blokun opozitar shqiptar, joshje të cilat nuk janë të sotit, po kanë qenë në vazhdimësi, por natyrisht janë refuzuar dhe nga Alternativa dhe nga Aleanca, duke u përmbajt me përpikëpëri parimeve mbi të cilët është të ndërtu ki koalicion dhe mbi të cilët ne arritën një rezultat të jashtëzakonshëm. Çdo herë që ka rrezikim të funksionimit të shumicës qeveritare, ato nën rrogoz mundohen që përmes spineve qeveritare, përmes spineve të portaleve, përmes shioshjeve të ndryshme, që të bëjnë përçarje eventuale në koalicion. Eksponentët e Alternativës, përgjë edhe sot, kanë qenë decid në vendosmërinë e tyre për të mbetë pjesë e koalicionit dhe të gjitha ofertat televizive kanë refuzu duke lënë përshtypje se respektohen parimet mbi të cilët është ndërtuar koalicioni, aq më tepër kur ne jemi të gatshëm që si koalicion, Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa, së bashku me Partinë Qetër Opozitare Maqedonëse, pas raundit të dytë, pas zgjedhjeve të 31 tetorit, të bëjmë rikonfigurimin e skenës politike në Maqedoninë e Veriut, respektivisht rikonfigurimin e shumicës qeveritare. Në frymën e kësaj ishin edhe problemet. Këto zgjedhje nuk ju sjellin në mandate deputetësh. Si do ta rikonfiguroni skenën? Sigurisht se këto zgjedhje nuk na ofrojnë mandate deputetësh, po këto zgjedhje janë test shumë i mirë për testimin e kredibilitetit të shumicës qeveritare. Tash ne jemi të bindur që pas raundit të dytë
te piesa veri perëndimore, te piesa ku dominohet nga shqiptarët, do të fitojmë shumicën e komunave. Dhe Partia Opozitare Macedonase po ashtu që nga rundi i parë ka fituar 22 komuna, një numër shumë të madh të komunave dhe pritjet janë që këtë trend të vazhdojnë, si të opozita Macedonase ashtu dhe të opozita shqiptare dhe shtrohet dilema që nëse pushteti, nëse shumica qeveritare i humb pjesën ndërmuese të komunave, atëherë kënd e përfaqëson në atë qeverisje. Pra kemi të bëjmë një humbje të thellë të kredibilitetit që pashmangshëm do të çon në shumicë të re qeveritare. Shumicë të re qeveritare duke marr deputet nga koalicioni i qeverisës apo duke shkuar në zgjedhjet parakoshme. Po këto janë modalitetet të cilat sigurisht se do të diskutohen pas 31 tetorit, po ne mendojmë që do të kemi një shumicë të re qeveritare pas zgjedhjeve. Ajo që në fakt bëri buj, apo ishte lajm për te zgjedhjeve dhe rezultatit, ishte alianca juaj me VMRO DPMNE-n. Ka ndryshuar diçka tek ajo parti, krahasuar me të shkuarën, apo bët kalkulime elektorale, çfarë ndodhi që u futet në një aliancë duke ditur edhe historinë as pak të këndshme që ka pasur lider juaj me mbështetjes pasaj partie? Ne natyrisht do duhet t'japim disa informacione për ta pas pastyrën reale dhe pastyrën e qartë. Ne para fushatës zgjedhore, para fillimit të zgjedhjeve, si koalicion ofruam modelin e konkurimit me Bashkimin Demokratik për Integrim te pjesa shqiptare, duke mos bërë koalicionime me asnjë subjekt maqedon, as ne as ato. Por kësaj oferte shumë fisnike, Bashkimi Demokratik për Integrim i u përgjigj që ditën e nesërme duke promovu koalicionin me Zoran Zaev. Dhe ne, natyrisht, ishim në një farforme të detyruar që të bëjmë një veprim të tillë për shkak të përgjigjes reale, efektive, ndaj koalicionimeve që ndodhen në blokun qeveritar. Ky bashkëpunim mes nesh dhe VMRO DPMNE si Parti Opozitare Macedonase, vjen si rezultat i pragmatizmit politik. Aq më tepër kur në këto zgjedhje konkurohet për menaxher të komunave dhe ne jemi të bindur që oferta jonë dallon shumë në kuptimin cilësor edhe programor, po dallon shumë edhe në kuptimin e cilësisë të kandidatëve që i ofrojmë. Dhe ne natyrisht jemi të obliguar që të bëjmë përpjekje maksimale që qytetarëve tua mundësojmë çlirimin nga uzurpimi 20 vjeçar edhe i komunave dhe i pushtetit qendror, dhe natyrisht kërkesa ka qenë jo vetëm e ndaj VMRO DPMNE-s, po ja në rundin e dytë kërkesa është ndaj gjithë qytetarëve të cilët dëshirojnë që me votën e tyre të japin një kontribut për ndryshimin e cilësisë në menaxhim të komunave të ndodhë e njëjta. Andaj në frymën e kësaj duhet parë edhe ky bashkëpunim. Sa i takon liderit ton, lideri jon natyrisht se është prononcuar rreth këtij bashkëpunimi dhe prononcimet të tia kanë qenë jashtë emocioneve personale dhe jashtë pozicionit personal, duke qenë koshient për rolin e tij në skenën politike. Zgjedhin Sela jo këtë herë, po ka dëshmuar edhe shumë herë se është i gatshëm që ta tejkalon vetveten nëse ajo ofron mirëqenje më të mirë për qytetarët, veçanërisht qytetarët shqiptarë. Nuk guxojmë ne që të mbetemi peng i një inati personal, ose nuk guxojmë që të mbetemi peng i ndonjë vlerësimi personal. Për opinionin juaj të respektuar, të bëjmë dije që ndodhia ose përvoja Zgjedhjen Selës në natën e 27 prillit kur ka ndodhur, Bashkimi Demokratik për Integrim atë natë ka pas ministrin e punëve të mbrendshme e ka udhëheq, komplet qeveria ka qenë e përbërë nga Bashkimi Demokratik dhe VMRO DPMNE-ja, institucionet e vendit në atë kohë kanë qenë të udhëhequra nga koalicioni BDI dhe VMRO DPMNE, dhe mendoj që këto tentativa janë të kota për shkak se opinioni është i njoftuar për veprimet e vazhdueshme konsistente dhe në mirën e qytetarëve, edhe nga Alianca për Shqiptarët dhe edhe nga Alternativa si koalicion.
Zotë Jaziri, ju falenderoj shumë që ishit me ne dhe ju uroj suksese. Faleminderit shumë.